Quam mimosa faci, dhe ju prezentoj sekretin më të çuditshëm në botë nga Earl Nightingale. Kur e kam pyetur një doktor nobelist, çka është problemi me njerëzit sot? Përgjigja e tij ka qenë, njerëzit thjesht nuk mendojnë. E për këtë unë dua të flas me ju sot. Ne jetojmë në një kohë kur mundësit na janë dhënë në mënyra të ndryshme, e për derisa të gjithë që njerëzimi ka bërë, deri më sot neve nuk na intereson dhe i marrim si asgjë. Për shembull, le të marrim 100 njerëz dhe t'i pyesim, kur ata janë 25 vjeçar, a kanë qëllime në jetë? Në sytë e tyre do të shohësh një shkëlqim se të gjithë ata duan sukses. Por kur arrin moshën 65 vjeçare, nëse të njëjtë të t'i pyesim, çka u bë me to? Nga ata vetëm një do të jetë i pasur, katër të tjerë financiarisht të pavarur, 5 ende janë duke punuar e 45 të tjerë do të jenë broke. Suksesi është një proces i progresit të një ideali. Nëse njeriu punon për një qëllim të caktuar dhe di se ku shkon, ai njeriu është suksesi. Nëse nuk e bën këtë, ai është një humbës. Kam bërë një statistikë dhe i kam pyetur njerëzit pse punoni, pse jeni zgjuar në mëngjes. 90% nga ta nuk e kanë iden. Ata thonë të gjithë, shkojnë në punë në mëngjes dhe atë e bëjnë sepse çdo kush e bën këtë. Të sqarojmë definicionin e suksesit. Kush ka sukses? Ka sukses ai njerime, i cili me progresivitet e kupton idealin e tij të vlefshëm. Ai është njeriu i cili thot unë do të jem ky dhe fillon të punoj në atë drejtim. Të këtij qëllimi, sukses është mësuesja e cila mëson nxënësit sepse atë ajo do të bëj. Sukses është ajo që don të bëhet nën dhe grua, sepse don të bëhet nën dhe grua. Kurse sukses është njeriu që ka një pomë benzine, sepse këtë don të ta bëj. Sukses është shit i cili don të bëhet top shitës dhe të rritët e të ndërtohet në organizatën e ti. Sukses është do kush që bën një punë dhe e don atë punë. Prandaj sot nuk ka konkurencë, sepse në vend që të mendojmë konkurencën, e gjitha që ne duhet të bëjmë është të krijojmë. Dhe për 20 vjet un kam bërë investigime për të gjetur çelësin e suksesit. A ka çelës për suksesin për një njeri nëse donte ta dinte këtë? A do të hapte derën e suksesit? Po, pra, ka çelës dhe un e gjeta atë. A keni pyetur pse dikush punon aq shumë pa arritur diçka të rëndësishme në jetë? Dhe dikush tjetër punon, po aq me mund dhe ata kanë gjithë shka që ata duan. Ata kanë një prekje magjike, ke dëgjuar kur flasin për dikë? Çdo gjë që prek shëndrohet në ardhmë. Dhe kë e vërejtur se njerëzit që janë të suksesshëm vazhdojnë të jenë të suksesshëm. Dhe ke parë njerëz që janë humbës, vazhdojnë të jenë humbës. Dhe për shkak të qëllimeve, ndonjë nga ata ka qëllime e disa nga ata nuk kanë. Tani mendoj një anije të madhe që duhet të lundroj dhe është kapiteni që ka të përshkruar saktësisht se ku duhet të shkoj. Dhe 99.99% dihet se kjo anije do të shkoj aty ku është të nisur të shkoj. Tani të marim një anije tjetër, e njëjtë si ajo e para, po që nuk ka plan se ku do të shkoj, pa kapiteni cili do të di të realizoj planin. Nuk ka ku do të shkoj, nuk ka destinacion, vetëm i ndesim motora dhe lëm të shkoj. Ku mendoni se do të shkoj kjo anije? Nuk mund të shkoj askund sepse nuk e ka të përcaktuar destinacionin. Është e njëjtë edhe me qenjet njerëzore. Merë një shitës si shembul. Nuk ka profesion më të mirë se të jesh shitës. Shitës i është profesioni më i paguar në botë, nëse ne jena të mirë në shitje dhe nëse e dim se ku shkojmë dhe këta shitës janë të kërkuar gjithë ka, ata marin rogat të mëdha sepse qili është limit për ta. Po sa nga këta njerës ne mund të gjejmë? Një njeri njëherë më tha se natyra njerëzore është e fiksuar, jo të nxjerë më të fortë nga fitimi, po të nxjerë më të dobët nga dështimi.
Tani të shkojmë tek sekreti më i çuditshëm në botë, një tregim që desha të ju them sot. Pse njerëzit me qëllim kanë sukses në jetë dhe pse njerëzit pa qëllim dështojnë? Pra më lejoni të ju them diçka, të cilën nëse do ta kuptoni, jeta juaj do të ndryshojë më një herë. Nëse do të kuptoni, jeta juaj do të ndryshojë më një herë. Nuk do të jetë e njëjtë tani e tutje. Pa pritur, do të shikni se fati i mirë do të filloj të ju afrohet, gjërat që i doni do të vinë në rrugën tuaj, dhe prej tani e tutje, ju nuk do të keni probleme. Mërzi, sëmundje, këtë gjëra do të jenë pjesët të kaluarës tuaj, ja qelësi i suksesit dhe qelësi i humbjes. Ne bëhena ajo për të cilën mendojmë. We become what we think about. Le të them edhe njëherë. Ne bëhena ajo për të cilën mendojmë. Gjatë historisë, shumë nga historianët, mësuesit, nuk kanë mundur të mirën vesh për shumë gjëra. Por është vetëm një gjë për të cilën ata kanë arritur një marrëveshje autentike, se ne bëhena ajo për të cilën mendojmë. Dëgjoni çka Marcus Aureli tha, emperiori romak. Jeta e njeriu është ajo të cilën ai e bën me të. Çdo gjë vjen nëse njeriu e pret. Unë kam medituar dhe kam ardhur në përfundim se çdo gjë për të cilën njeriu ka një qëllim, ai e arrin atë dhe s'ka asgjë në këtë botë që i del përpara. Emerson e tha këtë. Njeriu është ajo për të cilën mendon gjatë gjithë ditës. William James tha: "Zbulimi më i madh i gjeneratës sime është se qenia njerëzore mund të urdhërojë jetën e tij me urdhrin që jep sjelljes së mendjes së tij." Ne vetëm duhet të jemi në aksion të mendjes se gjërat të cilat i mendojnë janë të vërteta dhe ato do të bëhen të vërteta duke u rritur në një lidhje të tillë në jetën tonë se ato do të bëhen reale. Nëse ju kujdeseni aq sa duhet për rezultatin, ju sigurisht do të arrini rezultatin. Nëse doni të jeni i pasur, ju do të jeni i pasur. Nëse doni të jeni i ditur, ju do të jeni i ditur. Nëse dëshironi të jeni i mirë, ju do të jeni i mirë. Por çka ju duhet të bëni është, me gjithë shpirt, ti besoni këto gjëra. Ti besoni ekskluzivisht këto gjëra. Dr. Normand Winsem Bell tha: "Kjo është një nga ligjet më të mëdha të universit. Do të kisha dashur ta zbuloj kur kam qenë shumë i ri. Kjo erdhi pak vonë në jetën time dhe unë arrita të bëhem një njeri nga më të mëdhenjt, i cili e zbuloj këtë ligjë." Dhe është e vërtetë se nëse mendon mendime negative, ti do të kesh rezultate negative. Nëse mendon në terme pozitive, ti do arrish rezultate pozitive. Dhe një fakt i thjesht, me tre fjalë, beso dhe ki sukses. William Shakespeare e tha në këtë mënyrë: "Dyshimet tona janë tradhtarët tonë, dhe na bëjnë të humbim të mirat që do të mund të kishim në jetën tonë, me frigën që të mundohena." Një tjetër tha: "Njerëzit gjithmonë i akuzojnë rrethanat e tyre për atë që ata janë." Unë nuk besoj në rrethana. Njerëzit që nuk besojnë në rrethana janë njerëzit që zgjohen në mëngjes dhe kërkojnë mundësitë e tyre dhe nëse nuk i gjejnë ato, ata i krijojnë ato. Është shumë e qartë apo jo? Dhe çdo njeri që e zbuloi këtë sekret apo besoi në këtë, ai ishte i pari që e bëri. Pra, ne bëhena ajo për të cilën mendojmë. Nëse një njeri mendon konkretisht për pasuritë të madhe, do të arri, sepse ai për atë mendon. Është kontraverse, sepse njeri i cili nuk ka qëllim dhe nuk e di se ku shkon, dhe mërzitet dhe është konfuz, dhe ai bëhet ajo për të cilën mendon, jetë ai bëhet gjithë frustrime, mërzi, probleme, dhe nëse mendon për asgjë, ai bëhet asgjë. Tani unë do të ju tregoj si punon kjo. Deri në atë pikë që ne e dim, do të ju tregoj për situata që paralizon mendjen e njeriut. Për shembull, kam një tokë dhe është një tokë shumë pjellore. Dhe tani është e farmerit të vendos. Do të mbjell në atë tokë grurin ose bimën helmuese. Pra është e farmerit të vendos çka do të mbjell në atë tokë. Mbaje mend, ne krahasojmë mendjen e njeriut me tokën pjellore, sepse mendja e njëjtë si toka nuk e ka problem se ti çka mbjell në të. Mbaj e mend, ajo do të kthej atë që mbjell, po nuk e ka problem se ti çka ke mbjellur aty. Le të themi se farmeri ka dy lloje të farave në duart e tij. Në njërën dorë ka grurin e në tjetrën bimën helmuese.
A i merë të dy llojet e fareve dhe i mbjell. Të dyja e punon tokën e ujit, kujdeset për ta, mbjellurat e ti. Dhe çka do të ndodh? Në një kohë të caktuar, toka do të rris atë që a i e mbolli. Si që thuhet, atë që mbjell, atë do të korrësh. Mbaje mend, toka nuk ka problem çka ti ke mbjellur në ta. Do të rris grurin si dhe barishtën helmuese. Njëjt, ajtë sa ti e mbjell. Do me thanë, aty do të ketë një fije gruri dhe një fije helmi. Kurse mendja njerëzore është shumë më avancuar se toka, por punon në të njëjtën mënyrë. Nuk e ka problem se çka ne mbjellam, sukses apo humbje, do të arrim në qëllimin ton ose të të ngelim në konfuz, të paditur, të friksuar. Por çka do të mbjellim, ajo do të na kthehet neve. E shihni mendjet e njerëzit, është një planet i pazbuluar në tokë. Nëse mbjellim pasurinë më të madhe në planet, ajo do të kthej çdo gjë që ne mbollëm në ta. Dhe ju do të thoni, nëse kjo është e vërtet, pse njerëzit nuk e përdorin mendjen e tyre më shumë? Dhe këtë e kam studiuar mirë. Kur ne lindim, mendjet tona janë të lira. Ne përderisa rritemi, neve na jepen gjëra për të cilat nuk paguajmë dhe të cilave nuk u japim vlerë. Gjërat për të cilat paguajmë para ne i vlerësojmë. Dhe kur të mendosh këtë, çdo gjë që ka vlerë të madhe për ty vjen gratis. Ajo është mendja jonë, është shpirti ynë, është trupi ynë, është dashuria. Ju jeni ambicios, jeni inteligent, familja, fëmijët, shokët, gjithë këta vlera, kaq të çmuara, janë pa para. Kurse gjëra që na kushtojnë neve para në të vërtet, janë shumë të lira. Dhe mund të zëvendësohen në çdo kohë. Një njeri i mirë mund të punojë dhe të arrijë pasuri. Këtë mund ta bëj disa herë. Edhe nëse na digjet shtëpia, mund ta rindërtojmë atë. Por gjërat që i morëm pa para, ne nuk mund asnjëherë t'i zëvendësojmë. Mendja njerëzore nuk është e përdorur aq sa duhet. Sepse atë a marim si asgjë, sepse e kena dhe gjërat që i kena nuk i vlerësojmë, sepse për mendjen tonë nuk kena paguar para. Ne mund të mendojmë dhe të bëjmë punë të mëdha, por i kufizojmë mendimet tona për një punë të vogël, në vend që të punojmë për një projekt të madh dhe të rëndësishëm. Është e vërtetuar se ne shfrytëzojmë vetëm 10% të mundësive tona. Vendos tani çka është ajo që ti do. Të mbjellësh qëllimin tënd në mendjen tënde, është vendimi më i rëndësishëm që ti do ta bësh për jetën tënde. Don të bësh shitësi më i mirë, punëtori më i mirë, të arrish lartësitë më dha në kompaninë ku punon? Mbjelle atë farë në kokën tënde. Kujdesu për atë, puno për atë. Kjo do të bëhet qëllimi yt dhe do të realizohet. Në qoftë se ti do aty, nuk ka shansa që të mos bëhet ashtu. E sheh, kjo është një ligj, si që është ligji i gravitetit. Nëse hyp në kulmin e një ndërtese dhe hudhesh, ti do të biesh poshtë. Asnjëherë nuk do të fluturosh lartë. Dhe është e njëjta me të gjithë ligjet tjera të natyrës. Të gjithë punojnë në të njëjtën mënyrë. Mendo për punën tënde në një anë pozitive. Dhe shih veten me një sy pozitiv. Se ti veç e ka arritur këtë qëllim, shi veten tënde si bën gjërat që ti do t'i bësh. Si kur të kisha arritur qëllimin, pa patur dyshime se si kjo do të realizohet. Sepse aty është një liq i cili punon dhe kur ti një gjë e do ose nuk e do. Ai është aty ku është, sepse me të vërtet dhe saksësisht do të jetë aty ku është. Dhe nëse e kupton këtë, ose jo, të gjithë ne duhet të jetojmë nga frutet që do të na sjellë mendja jo në të ardhmen. Çka do që mendojmë sot, nesër, muajin tjetër, ose vitin tjetër, do të aprumosim në mendjen tonë dhe do të arrim. Më kujtohet njëherë kur vozitesha në Arizona dhe pash një kombajk, një nga më të mëdhejt në botë, se si lëviste në për një fush me gjitha të tonaje që mbante në lëvizje. Një makine pa imaginueshme, dhe ishte një njeri vogël në majën e kësaj makine.
duke e drejtuar atë. Dhe duke e shikuar këtë makinën e bëra krahasimin e kësaj makine me mendje njerëzore. Vetëm para mendoni se keni në kontrol gjitha fuqitë e energjisë. Do t'i ngrisni duar dhe do të lejoni kjo energji të shkoj ku të mundet ose do të kapnit timonin dhe do t'a drejtonit këtë energji në një qëllim të caktuar. Ju jeni në ulsen e vozitësit. E shihni se ligji që na jep neve sukses është në dy drejtime. Ne duhet të kontrollojmë mënyrën e të menduarit. Janë të njëjta rregulla që e dërgojnë njeriu në një jetë me sukses, pasuri, lumturi në të gjithë gjërat që ai ka ëndrruar për veten e tij, për familjen e tij. Kjo e njëjta gjë mund të dërgojë edhe në humner. Është gjitha se si ne i përdorim ato, për të mirë apo për të keqë. Kjo është sekreti më i çuditshëm në botë. Pse e them se është i çuditshëm dhe pse e quaj sekret? Në realitet nuk është sekret as pak, është një gjë që është shkruar nga dietar të ndryshëm dhe është e shkruar në librat fetare, por shumë pak njerëz kanë mësuar ata dhe e kanë përdorur. Do të ju thoja, dilni në rrugë dhe pyesni njerëzit, cili është sekreti i suksesit, dhe me siguri nuk do të gjeni një njeri për një muaj i cili do të ju thotë. Pra kjo informatë është pafundësisht e rëndësishme për ne. Nëse ne me të vërtetë kuptojmë dhe aplikojmë, është e rëndësishme për ne, jo vetëm për jetën tonë, por edhe për jetën e atyre që janë rreth nesh, familjet tona, të punësuarit, kolegët, shokët. Jeta duhet të jetë një avantazh. Jeta duhet të jetë një aventurë nxitëse dhe jo e mërzitshme. Njeriu duhet të jetojë plotësisht, të jetë i gjallë, duhet të gëzohet. Që u zgjua nga shtrati në mëngjes, duhet të bëj punën që ai do të bëj, sepse e bën atë mirë. Një herë dëgjova Patterson, të mbante një fjalim. Puna ime në gazetari më ka pru në konkludime për disa gjëra. Se njerëzit në bazë janë të mirë, dhe se ne vim nga një vend dhe shkojmë në një vend. Prandaj, ne duhet të vëjmë jetën tonë këtu një aventurë nxitëse. Arkitekti i universit nuk i ka bërë shkallë që të çojnë askund, dhe dietarët e të gjithë kohërave kanë lëshuar sekretin kohë pas kohë dhe gjithmonë. Çka ti beson, ashtu do të bëhet, varet nga ti. Vazhdojmë në pjesën e dytë. Ju falemenderoj shumë, unë jam Mimoza Thaçi dhe ju dëshiroj që ti arrini të gjithë qëllimet tuaja në jetë. Përshëndetje, jam Mimoza Thaçi, vazhdojmë me sekretin më të çuditshëm në botë nga Earl Nightingale, pjesa e dytë. Do më thënë, arkitekti i universit nuk i ka bërë shkallët që të çojnë askund. Dhe dietarët e të gjithë kohrave e kanë lëshuar sekretin kohë pas kohë. Dhe gjithmonë, çka ti beson, ashtu do të bëhet, mvaret nga ti. E sqarova sekretin më të çuditshëm në botë dhe si ai punon. Tani dua që të ju tregoj se si ta praktikoni këtë sekret në jetën tuaj. Do të bëni një test i cili do të zgjat 30 ditë. Nuk do të jetë lehtë, por nëse do t'i jepni një përkushtim të mirë, kompletisht do të ndryshoj jetën tuaj për të mirë. Të kthehemi në shekullin e 17-të, të vështrojmë Newtonin, matematikanin dhe filozofin angles, i cili na mësoi disa ligje të fizikës, të cilat aplikohen tek qenjet njerëzore, njëjtësisht e çdo trup qiellor që lëviz në univers. Ky ligj thotë: për çdo aksion aty ka një reaksion ekual, të barabart. Kjo vlen sa më përket mua dhe ty. Shumë e thjesht, ne nuk mund të arrim asgjë pa e paguar çmimin. Rezultatet e eksperimentit tuaj 30 ditësh do të jenë në proporcion direkt me mundin që ju do t'a jepni për të. Të jesh mjek, ti duhet të paguash çmimin e viteve të gjata të mësimeve që të marrësh diplomë. Të jesh i suksesshëm në shitje dhe mbaj mend, çdo kush nga ne ka sukses, aq sa ka aftësi të shes. Ne shesim idet familjeve tona, shesim edukat në përshkolla, shesim të mira që duam të japëm fëmijëve tonë për të patur jetë avancuar dhe të lumtur.
shesim idet partnerve tan, të punësuarve. Rëndësinë të qenit një njeri vlerësuar, por që të jemi të suksesshëm në shitjen e ides për të patur një jetë më të mirë, ne duhet të jemi të gatshëm të paguajmë çmimin. Tash, cili është ai çmim? E po janë shumë gjëra, të kuptosh emocionalisht dhe intelektualisht se në të vërtet. Ne bëhena ajo që mendojmë dhe se ne duhet t'i kontrollojmë mendimet tona në mënyrë që të kontrollojmë jetën tonë. Të kuptosh plotësisht se atë që mbjell atë do të korrosh dhe e dyta t'i këpusëm zinxhirët në mendjen tonë dhe të lëshojmë mendimet tona të marrin dimensionet e dëshiruara. Realizimi se limitimi i vetes është i parandësishëm dhe se mundësit për ty sot janë pafundësisht më të mëdha nga ajo që ne besojmë. Forco veten tënde të mendosh pozitivisht për çdo problem tëndin. Pregatite një definicion të qartë, defino qëllimin për veten tënde, të lejosh mendjen tënde. Të mrekullueshme të mendoj në të gjithë mënyrat e mundshme për qëllimin tënd. Të lësh imagjinatën tënde të spekuloj lirshëm për zgjidhje të ndryshme të mundshme. Të refuzosh të besosh se aty ka situata aq të forta që të ndalojnë ty për të arritur qëllimin tënd. Të veprosh aktualisht dhe në proporcion, kur kursi yt në mendje është i pasër dhe të jesh konstant me faktin se ti je në këtë moment në mes të minierës tënde të diamantëve. E katërta, kurse 10% të asaj që fiton, dhe tani, aksion. Asnjë ide nuk ka vlerë nëse nuk praktikohet. Pra, ky është çmimi që ti duhet të paguash për një jetë më të mirë. Ti duhet të bëhesh ajo për të cilën mendon. Rikujto fjalën magjike, lejo e mendjen të fluturoj. Guxim, koncentrohu me qëllimin tënd çdo ditë. Kurse 10% të asaj që fiton. Dhe aksion. Idet janë pavler nëse nuk veprojmë. Tani ju rikurtoj për testin 30 ditor, që ju thash bëni dhe mbajeni mend. Nuk keni asgjë për të humbur nëse e bëni këtë test. Dhe të gjitha që ti ke dëshiruar t'i fitosh, do t'i fitosh. Janë dy gjëra që i thuen çdo kujt. Çdo kush nga ne do diçka. Çdo kush nga ne ka frikë nga diçka. Unë dua që ju të shkruani në një letër çka është ajo që ju dëshironi më shumë. Mund të jetë më shumë para, apo të dyfishoni rrogat tuaja, apo të bëni një shumë të caktuar të parave, mund të jetë një shtëpi e bukur, mund të jetë suksesi në punën tuaj, mund të jetë një pozicion specifik në jetën tënde. Një familje me harmoni. Të gjithë nga ne duam diçka. Shkruaj në letrën tënde në mënyrë specifike çka është ajo që ti do. Le të jetë një qëllim i caktuar dhe saktësisht caktoa atë që e do. Nuk është e thënë ti ja tregosh dikujt, por mbaje me vete dhe shikoje disa herë në ditë, mendo për qëllimin tënd në një atmosferë të relaksuar, pozitive çdo mëngjes. Kur të zgjohesh ti, menjëherë ke diçka për çka të punosh. Për çka të zgjohesh nga gjumi, apo për çka të jetosh. Shije letrën në çdo shans që të kesh gjatë ditës dhe përpara gjumit. Kur ti e lexon atë që e ke shkruar, mbaje mend se ti duhet të bësh ajo për të cilën mendon. Dhe përderisa mendon për qëllimin tënd, ti e kupton se së shpejti do të realizohet në fakt. Përjetoje momentin kur e shkruan dhe fillo të mendosh për atë. Shi gjithat pasuri që të rrethon kur je duke shkuar në punën tënde. Ti ke të drejtë për këtë pasuri, si çdo njeri tjetër në këtë planet. Do të jetë e ytja kur ti ta kërkosh. Tani do të arrim tek pjesa më e vështirë. E vështirë është, sepse është një zakon i ri. Është një shprehje e re. Dhe ju nuk mund një ta formoni aq lehtë. Njëherë t'ja jep një formën dhe kjo do të jetë zakoni apo shprehja juaj për gjithë jetën. Mjaft menduat më për gjërat nga të cilat keni frikë. Sa herë që një situatë e frikshme të vi në mendjen tuaj, zëvendësohe me qëllimin tënd pozitiv dhe të vlefshëm. Do të vinë kora kur ju do të ndjeni se duhet të dorëzoheni. Edhe më lehtë është
më letën shpërqenje njërzore të mendojnë negativisht se sa pozitivisht. Prandaj, vetëm 5% janë të sukseshëm. Dhe tani ju filloni të vendosni veten në atë grup. Për 30 ditë ti duhet të marrësh kontrollën e mendjes tënde. Dhe mendja do të mendoj vetëm atë që ti lejon të mendoj. Çdo ditë nga ky test 30 ditor, bëje më shumë se që duhet të bësh. Lëshoje veten tënde të njeh anën pozitive dhe ta sheh. Bëj më shumë në këtë drejtim se që ke bërë ndonjëherë tjetër në jetën tënde. Bëje këtë, duke e ditur sa ajo që jep ti është në proporcion direkt me atë që do të marrësh. Në momentin që ke vendosur për qëllimin tënd, ti në atë moment je një njeri i suksesshëm dhe e ke kategorizuar veten tek njerëzit e suksesshëm, të cilët e din se ku shkojnë. Nga 100 njerëz, ti e ke vendin në top 500. Mos e shqetëso veten duke e pyetur se si do të arrij unë qëllimin. Lejoje këtë kompletisht. Lejoja këtë kompletisht. Një fuqie që është më e madhe se ti. E gjitha që duhet të bësh është të dish se ku je duke shkuar dhe përgjigjet do të vinë tek ti në akordimin e tyre. Mbaj mend këto fjalë për rëndësinë e tyre të vlefshme. Mbaj mend këto fjalë. Mbaj mend këto fjalë në mënyrë konstante përpara juve në këtë test 30 ditor. Kërko dhe do të jepet, lyp dhe do ta gjesh, trokit dhe do të hapet. Për ata që kërkojnë, ata e pranojnë. Dhe ai që e lyp, atë e gjen. Dhe për ata që trokiti, për atë do të hapet. Kjo është një gjë aq e mrekullueshme dhe aq e thjeshtë. Në fakt është aq e thjeshtë sa që në këtë botë aq të komplikuar, e gjitha që na duhet është qëllimi dhe besimi. Për 30 ditë bëje më të mirën tënde. Nëse je shitës, dil atje, bëje punën tënde ashtu se që nuk e ke bërë asnjëherë. Jo me skepticizëm, po të jesh i sigurt se kohën dhe mundin që do të harxhosh do të kthej ty atë që ti dëshiron. Do të shpërblehesh. Prandaj në punën tuaj bëni atë që se keni bërë asnjëherë për 30 ditë. Dhe nëse ti e kap qëllimin tënd përpara 30 ditëve, ju do të habiteni dhe mrekulloheni me këtë jetë të re që e gjetët. Dorothy Abram është shkrimtare dhe editore. E zbuloi në veten e saj në librin Wake Up and Live, zgjohu dhe jeto, se e gjitha filozofia është në këto fjalë. Vepro njëjtë si kur të jetë pa mundur të humbasësh. Vepro njëjtë si kur të jetë pa mundur të dështosh. Ajo e bëri testin e saj me sinceritet dhe besim dhe gjithë jeta e saj u ndryshua për një sukses të pa parashikuar. Tani ju bëheni testin tuaj për 30 ditë. Mos e fillo testin tënd derisa nuk e ke vendosur në mendjen tënde se do të qëndrosh besnik vetes tënde. Duke qenë këmbëngulës, ju përfaqësoni besim. Këmbëngulësia është vetëm një fjalë tjetër për besimin. Nëse nuk e besim ti, asnjëherë nuk do të jesh këmbëngulës. Nëse do të dërzoheni pasi keni bërë testin 30 ditor duke mbytur veten me mendime negative, ju duhet të filloni nga e para përsëri dhe shkoni dhe 30 ditë të tjera, gradualisht zakonet e reja do të formohen dhe ju do ta gjeni veten se nga ju do të krijohet një njerëz i mrekullueshëm, të cilin asgjë nuk për të cilin asgjë nuk është e pamundur. Mos haro letrën që e ke shkruar, në njërën anë të letrës shkruaj e qëllimin tënd, cili do qoftë ky qëllim. Në anën tjetër shkruaj fjalit, kërko dhe do të jepet, lype dhe do të gjesh, trokit dhe do të hapet. Në kohën e lirë, tuaj lexoni libra që do të ju ndihmojnë, libra inspirues, si që janë librat fetar. Mendoj dhe pasurohu nga Napoleon Hill, suksesi nga Napoleon Hill dhe libra të tjerë që do të ju japin instruksione dhe do të ju inspirojnë. Asgjë e madhe nuk është realizuar pa inspirim. Do të shohësh se në këtë kurs 30 ditor, inspirimi juaj do të juaj ka qenë i mbuluar mbi të gjitha. Dhe mos u mërzit. Mërzia të sjell frikë, dhe frika është merr.
E gjitha nga e cila duhet të friksoheni, është që të mundoni të bëni këtë vetë, duke ditur se e gjitha që duhet të bëni është të kesh qëllimin për para vetës, çdo gjë tjetër do të regulohet vetë. Pra, mbaj mend këto fjali që dhe i gëzuar, mos lejo gjërat e pa nevojshme të të ndalojnë dhe të nxjerrin nga kursi. Pasi, për të bërë këtë testim është e vështirë, disa mund të thonë pse të mirem me këtë, po pra shi alternativat, askush nuk do të jetë një dështak, një humbës, askush nuk do të jetë një individ mediokër, askush nuk do të jetë gjithmonë në mërzitje, frikë, frustrim, pra mbaj e mend. Se tipa tjetër e ke të korrësh atë që ke mbjellur. Nëse ke mbjellur mendime negative, jeta jote do të jetë mbushur me gjëra negative. Nëse mbjell mendime pozitive, jeta jote do të jetë gëzuar me suksese dhe pozitive. Dhe me tendencë ti do të harrosh çka ke lexuar nga kjo që është më lart ose ke dëgjuar. Dëgjoje më shpesh. Duke ja përkujtuar vetes tënde se çka duhet të bësh që të formsosh këtë shprehi të re, këtë zakon të ri, duke përfshirë edhe familjen tuaj në këtë dimension mendimesh. Me shkujtësi, zakonisht thuan se duan të bëjnë para dhe ata nuk e din se për të bërë para duhet të kenë mendime të tjera. Jo të thuan unë duhet të fitoj para, por nuk ka rezultat, sepse ata mendojnë se mund të fitosh diçka për asgjë. E vetmja mënyrë për të fituar para është duke ju ofruar njerëzve, shërbim ose produkte, të cilat janë të nevojshme dhe të përdorshme. Ne i shkëmbejmë produkte dhe shërbimet tona për parat e një tjetri. Dhe ligji është se fitimi ynë do të jetë në dimension reciprok me shërbimin ton. Suksesi nuk është rezultat i fitimit të parave. Të bësh para është rezultat i suksesit. Dhe suksesi është në proporcion direkt me shërbimet tona. Shumë njerëz e besojnë të kundërtën. Ato thonë se ti do të jesh i suksesshëm nëse fiton shumë para. Kurse e vërteta është se ti do të fitosh para pasi të jesh i suksesshëm. Është e njëjta si me njeriu i cili është ndalur para stufës dhe i thotë më jep ngrohtësi, mandej unë do të jap drurin. Sa njerëz një dhe të rrethojnë që e kanë të njëjtin qëndrim në jetën e tyre. Ka miliona. Ne së pari duhet të fusim drurin në stufë para se të presim ngrohtësinë. Pra ne duhet të jemi në shërbim për para se të presim para. Mos e shqetëso veten me parat, ji në shërbim, ndërto, puno, ndro, krijo. Bëje këtë dhe do të shohësh se nuk ka limit të prosperitetit dhe pasurisë që do të vijë tek ti. Prosperiteti është gjetur në ligjin e shkëmbimit reciprok. Çdo njeri që i kontribon prosperitetit duhet të prosperojë në kohë. Ndonjëherë shërbimi nuk vjen nga ata që ju shërbesh, por nga diku do të vijë. Pra ky është ligji. Për çdo aksion ka një reaksion të barabartë. Çdo ditë të kësaj periudhe 30 ditore mbajeme se suksesi ynë gjithmonë do të jetë në një dimension të barabartë me shërbimin që dhe. Parat janë vetëm matës i shërbimit tënd. Asnjë njeri nuk bëhet i vetë i pasur nëse nuk i bën tjerët të pasur. Ky ligj nuk ka përjashtime. Nëse duash të kesh më shumë, shërbimi yt duhet të jetë i fokusuar tek njerëzit nga të cilët ti do të marrësh parat. Nëse do më pak, ai vetëm duhet të mos ta bëj këtë shërbim. Ky është çmimi që duhet të paguash për atë që do. Nëse mendon se do jesh i suksesshëm duke mashtruar të tjerët, ti do të përfundosh duke mashtruar vetveten. Mund të zgjas pak ky mashtrim, por aq sa ti mendon se merr frym, do ta fitosh atë që e dhe. Mos e bëj kur gabimin duke menduar se mund ti ikish kësaj. Është e pamundur. Rrugët janë të mbushura me njerëz të cilët duan ti bëjnë ligjet vetëm për veten e tyre. Ne mund ti them ligje që i ka bërë njeriu. Por atje lart ka ligje që nuk mund të thyhen. Një doktor medicine i njohur ka thënë këto fjalë. Jetë pi vetes një qëllim të definuar. Ndalo së shkuari poshtë. Stop të menduarit për të gjithë arsyet pse ti nuk mund të jesh i suksesshëm. Në vend të kësaj, mendo për të gjithë arsyet pse ti mund të jesh i suksesshëm. Ktheu në fëmijëri dhe gjeje ku qëndron shkaku që të është ngulitur nga fëmijëria, sepse ti nuk mund të jesh i suksesshëm. Ndrysho imazhin që ke për vetveten duke e shkruar një përshkrim për personin që ti duash të bësh. Vepro në pjesën e njeriu të suksesshëm që ti vendose të jesh. Pra paguaj çmimin për personin që ti do të ndërtosh, nuk është më vështirë se të jetosh vetëm në humbje. Bëje testimin për 30 ditë, mandej përsërite, dhe në secilën herë që ti e përsërit këtë
ti do të habitesh me veten, duke e pyetur veten, si ke mundur të jetosh në një mënyrë tjetër. Jetoj këtë mënyrë të re të jetës dhe dyert e hekura të bekatis do të përplasen në fytyrën tënde. Dhe do të arish pasuri që ti as ke imaginuar ndonjëherë. Para po, ka shumë. Po, më me rëndësi nga të gjitha këto, ti do të kesh paq. Ti do të jesh në dimensionin e njerëzve që jetojnë të qetë, të gëzuar dhe kanë jetë të suksesshme. Fillo sot, nuk e asgjë për të humbur, por ke një jetë për ta fituar. You have a life to win. Pra, ju prezentova sekretin më të çuditshëm në botë. Përdore këtë sekret për 30 ditë, por ka edhe një fakt, se shanset janë 5% të jesh i suksesshëm. Po pse? Sepse ti je qenje njerëzore. Mund ta përdorësh sekretin për të arritur gjithçka në jetën tënde? Sukses, vetbesim, para, dashuri, ose të vendosësht të mos i kesh këto. Po pse vetëm 5% nga njerëzit, ose 5 nga 100 që lezojnë, ose dëgjojnë këta, nuk arin asgjë. Sepse janë zakonet ose shprehit që janë ngulitur në kokë dhe nuk na lejojnë të shkojmë për para. Ne kemi aq shumë restriksione që na mbajnë pas, përveç se ti identifikosh këto restriksione dhe ti shkatërosh ato. Ne nuk do të jetojmë asnjëherë jetën tonë ashtu si ne duam. Pra, Earl Nightingale, që e plasoi këtë sekret, ka patur vetëm një produkt që e ka shitur dhe i ka qenë mënyra si njerëzit të realizojnë të gjithë ëndra duke u bazuar në mbledhjen e informatave nga shumë persona që kanë patur sukses. Dhe recepti është i njëjtë. Ata kanë arritur të ju ndihmojnë me miliona njerëzve që të arrijnë qëllimet e tyre të paraqitshme, të bëhen milionera, të zbulojnë si të lidhen me njerëz që i duan dhe kujdesen për ta, për të prekur në mrekullitë e universit. Earl Nightingale ka përdorur teknika dhe strategji për t'i vërtetuar njerëzve që të shkojnë nga ku janë deri atje ku ata duan të arrijnë. Dhe tani është rradha yte. Lejo që kjo të të ndihmojë ti shkatrosh barierat tua. Përderisa je qenie njerëzore, ka shumë gjëra që të ndalojnë. Pra lejoje këtë sekret. Lexoje këtë sekret disa herë, derisa ta gjesh se çka është ajo që të ndalon, ose dëgjoje këtë sekret disa herë, dhe çka është ajo që të jep forcë të shkosh përpara. Suksese. Unë jam Mimoza Thaçi dhe dëshira ime është që ti të arrish sukses.